Ndahet nga jeta një nga figurat kryesore të gjithë programit të armëve bërthamore në Kinë. Fizikanti i njohur bërthamor Chen Kaiya jetoi një shekull. Njeriu që ndihmoi Kinën të bëhej pronar i armëve më vdekjeprurse dhe më shkatërrimtare në botë, u nda nga jeta në mënyrë paqësore në Pekin të shtunën. Para 3 muajsh fizikanti festoi 100 vjetorin e lindjes. Fizikanti ka punuar maksimalisht në kërkimin, zhvillimin dhe testimin e bombave të para bërthamore kineze. Ai në veçantë zgjidhi një nga problemet kryesore të zhvillimit të bombës bërthamore, duke shpjeguar dhe krijuar një model teorik të mekanizmit të shpërthimit të brendshëm të bombës atomike. Cheng gjithashtu llogariti temperaturën dhe presionin në një epiqendër të një shpërthimi bërthamor në vitin 1960. Ai kreu këtë detyrë komplekse me dorë pa përdorur asnjë hardware kompjuterik që nuk ekzistonin në Kinë atë periudhë. 4 vite më vonë, Kina testoi bombën e parë bërthamore. Cheng mori pjesë në atë provë, si dhe në testet e bombës me hidrogjen të Kinës në vitin 1967. Pekini dha çmimin më të lartë të shkencës në Kinë në vitin 2014 dhe nderin më të lartë ushtarak në vitin 2017. Në të gjithë jetën e tij, fizikanti njohu arritje të një pasnjëshme.